Aleksandar Vulin është zyrtari më i lartë i Serbisë që ndodhet në listën e zezë të Amerikës. Zëvendës kryeministri nga Beogradi, që po konsiderohet si emisar në heshtje i Aleksandar Vučićit për në Rusi, të premtën dha deklarata të forta nga parlamenti i shtetit të tij në lidhje me këtë çështje. Ai pretendoi se një zyrtar i lartë i Shteteve të Bashkuara i ka thënë se Washingtoni e di që ky nuk është agent i Vladimir Putinit. Është nivel shumë i lartë i shefit të CIA-s që t'ua them emrin sepse për ju kjo është pak e tepërt, por ai bisedoi me mua dhe më tha: "Zotri Vulin, ne dim që ju nuk jeni agent rus e as kriminal, por ju strategjikisht i keni dalur kundër qëndrimeve të qeverisë sime." Numri 2 i qeverisë serbise pranoi se është kundër Amerikës dhe për këtë, siç tha, i ka 3 arsye, njëra nga të cilat lidhet me Republikën e Kosovës. Qëndrimet strategjike të qeverisë të janë që ne ta pranojmë Kosovën, ta lëmë Republikën Serbe të Bosnjës e t'i vëmë sanksione Rusisë. Asnjë nga këto nuk do të ndodhin derisa Vučić që udhëhet Serbinë e unë jam në qeverinë e saj. Deri më 3 nëntor 2023, kur edhe dha dorëheqje, Vulin ishte shefi i Agjencisë për Siguri dhe Informacion të Serbisë, BIA. Ai u largua një muaj e gjysmë nga sulmi terrorist në Bajskë të Zveçanit. Sipas një deklarate të top diplomatit amerikan për Evropën James O'Brien të bërë në mars të 2024-tës, Vulin ishte shkarkuar nga qeveria në Beograd si pjesë e disa vendimeve të kësaj të fundit pas ngjarjeve terroriste të 24 shtatorit. Atë ditë një grup i armatosur serbë shkryen akt agresioni me qeras të vranë rështere në policisë kosovare Afrim Bunjaku.